Seanca e sotme e rregullt e kuvendit e komunës së Prizrenit prirë nga kryesuesi Kujtim Gashi ka shqyrtuar 7 pika të rendit të ditës. Takimi sot në përpyetje përgjigje, sot për herë të parë zbatuar rregulloria e miratuar që kuvendarët mund të flasin me kohë prej 2 minutash. Lidhur me kërkesat e lagjeve, prengavinë kuvendarët dhe kanë parashtruar pyetjet e tyre si Mybira Mustafa, Qemal Krasniqi, Naser Bresa, Gjemil Luma, Kimete Hoxha, Fatmir Kastrati, Gzim Duraj, Haziz Hodaj, Alus Shala, Latif Dakaj, Sevil Kazas, Arbër Rexhaj, Uruç Karadollam, Merxhan Osmani, Bujar Nerjovaj dhe Skender Susuri. Ish shtëpia e madhe që është mbrapa kësaj ndërtesës, prej asamblesë komunale disa herë është thënë, edhe është marrë vendim që edhe në kohën kur ka qeverisë LDK-ja, edhe prej qeverisë 3, është thënë që ajo do të shpallet interes përgjithshëm edhe është shpall interesi përgjithshëm me ujek se pengon aty. Unë e di që mas 2007-ës ka ndro procedurat ligjore edhe është dashur me bë kërkesë rishtas. Komuna e Prizrenit ka bë ku ka ngec puna se kam informata që janë ndërtesë, ajo ndërtesë është telshume me qira për 200 euro. Vitin e kaluar, po edhe këtë vit është një vit buxhetore që është parakuar për të bërë analizat e tokës për pjellorinë e tokës dhe rekomandimi për plehrim. Unë jam interesu se a ka fillu ky projekt dhe më kanë thonë që ky është një projekt 3 vjeçar, mjetet ka pas vitin e kaluar, ka në këtë vit. Kryesues, ju jeni edhe kryesuesi i komisionit për përzgjedhjen e këshillat fshatare. Çka u bë me te ku keni arritur? Ndryshimi publik është fare për rrugën Gjergj Berisha dhe disa anekse të saj apo recipient që në këtë rrugë mungon ndryshimi publik. Çfarë domi apo çfarë humbje kishte me qenë në qoftë se gjuha turke në përdorim respektohet edhe njëherë për gjithmonë të i kalohen problemet që po ballafaqohen plot 15 vite. Imamo otežanu komunikaciju, saobraćaju, nastaje veliki haos, tako da ako dodamo i ovaj problem, onda bit će stvarno pakleno za sve nas. Nuk e di pse po zhagitet pagesa e rrugës për arsimtar turtar, a ka ndonjë vendim për këtë dhe do të bëhet kjo pagesë dhe kur? Bajdarhane semtinde Nuna Tereza ve Ersan Mazreku caddelerinin yol yapımını talebini dile getirmek istiyorum. Yolun çok fazla kullanılması dolayısıyla çukurların ve trotuarların onarılması gerektiğini düşünüyorum. Thot ka pozicione shumë për fillimin e ndërtimit të shkollave të reja. Unë nuk po muj me kuptu deri kur ka më zgjat kjo gjendje kështu. Fillohen shkolla dhe 4-5 vite rrinë në ndërtim e sipër, shkatërrohen në fakt deri sa të ndërtohen, shkatërrohet një pjesë edhe duhet mu fillu prap, ju filloni prap me ndërtu shkollat të reja. Na shtrëndu gojalisht, mirë po deri më tani asgjë konkrete. Shqetësimi i tyre vazhdimisht është me ngrit në asamble dhe me ditë deri ku keni arritur dhe kur është një afat ligjor për të cilën ata dëshirojnë ta dinë. Bartja e mjeteve nga një kategori buxhetore në një kategori tjetër, aq më shumë për nën program për paga dhe mëditje, ne pretendojmë se është veprim, e thash edhe njerë të paktën i diskutueshëm, pavarësisht se thuhet që është konsultuar zyra e thesarit në nivel qendror. Shitëseve që ekspozojnë mallin dhe reklamojnë, aty ka edhe ndërtues që kanë zonë të trotuarin, domethënë nuk kanë lënë asnjë centimetër trotuar. Pasesh që disa nga këto lidheshin edhe me çështjet arsimore dhe mos pagesat e disa mësimdhënësve, fjalë rasti ka mbajtur edhe drejtori Nexhat Çoçaj. Dhe lista është nga viti 2012, madje kemi edhe një 6 raste nga viti 2011. Dhe këto borxhe kërkojnë mirë kuptimin e juaj që të kuptojnë se 2 herë është votuar nga Asamblea Komunale për çka ju falenderojmë emër të mësimdhënësve, po me keqardhje asnjëherë herë nuk është aprovuar nga Ministria e Financave dhe nuk kemi arritur që ta bëjmë pagesën për ata arsimtarë. Prandaj, kjo bartje, kjo kërkesë po bëhet për 3-ën herë që ta aprovohet
nga ju dhe të na lejohet nga Ministria e Financave për ekzekutimin e këtyre borxheve nga viti 2012. Mas pakti kemi për vitin 2015. Edhe pika për taksat e tarifa gjoba, edhe pse u diskutua së fundi, u vendos që kjo pikë të shtyhet për seancën tjetër, që të jepet mundësia që të plotësohet edhe më shumë në këtë drejtim. Kryesuesi Kujtim Gashi tha se kjo pikë duhet të konsultohet edhe me shoqatat e zejtarëve. Po kështu dhe Njazi Kryeziu, drejtori i urbanizmit, tha se duhet të mblidhen këshilli për politike e financa me ekspertët përkatës. Që duhet njerë mas pari me pas qartë kategorinë tarif, taks, ngarkesë dhe pagesë për shërbimet, që janë do kategori që nuk lejohen më u liru me ligje sektoriale, që janë obligimi komunal, dhe ta përpunojmë mirë që mos kemi dilema unë këto që i kom qitë, në fakt është traditë e punës. Urbanizmi ja qënë komisionit dhe komisioni e bënë punën e vetë, mos me hedhë balkë në komisionin që ka bo këto, është i dokument i mirë, i parë që draft për më diskutu, po të involvohet Komiteti për Politikë dhe Financa dhe këshilli ekspertëve nga radha e kuvendit që është, që me urbanizmin të harmonizojmë gjitha. Pikë që zgjoi debat më të thellë sot ishte pika që lidhe me bartjen e mjeteve financiare nga viti 2015 në vitin 2016. Për këtë pikë dhe debatuar Mibra Mustafa, Drita Millaku Getar, Besimi Latif Dakaj, Skender Susuri dhe Bujar Nerjovaj, të cilat edhe kanë dhënë mendimet e tyre për pikën e përmendur. Pas ndryshimit të ligjit, ka ndryshim të ligjit, këto drejtori, a mund në thonin cilat nene janë bon? Vlas urbanizëm, inspektorat dhe drejtorit financa, që janë mbështetur këto tarifa. Por nuk kemi njohuri se sa do të marrën parasysh, edhe pse e dim që shumicën e rasteve dhe nuk habitemi, nëse vërejtjet dhe sugjerimet tona nuk do të marrën parasysh. Me bo politik me buxhetin e taksapaguzve direkt Prizrenit, se taksapaguzve e Prizrenit i kanë pagu këto tasa dhe jo, nuk nga ka thonë Prishtina, me bo politik nuk e votojnë, është në kap. Kjo pikë është votuar me 24 vota për, kurse edhe pikat tjera kaluan siç ishte ajo për prokurorin dhe pikat e kësaj seance të radhës.